Spektakli më i madh televiziv në Kosovë po rikthehet me një tjetër sezon që pritet të ndezë rrjetet dhe zemrat e fansave. Producentja e njohur Olsa Muhameti ka dhënë sinjalin e parë zyrtar për Big Brother VIP Kosova 4 përmes një postimi në Instagram Story që ka bërë bujë në rrjet. O mezi presim edhe ne, mos mendoni vetëm ju. Brother VIP 4 po vjen, shkroi Olsa duke e shoqëruar mbishkrimin me një foto që lë të kuptosh se përgatitjet janë në fazat përfundimtare. Kjo ka mjaftuar që fansat e Big Brother VIP Kosova të shpërthejnë në entuziazëm, duke kërkuar më shumë detaje për datën e nisjes dhe për personazhet që do të hyjnë në shtëpinë më të famshme në Kosovë. Pas suksesit të jashtëzakonshëm të sezonit të tretë, i cili theu rekorde shikueshmërie dhe u bë temë qendrore në rrjetet sociale, pritshmëritë për sezonin e katërt janë më të larta se kurrë. Memet, debatet dhe momentet ikonike të Big Brother VIP Kosova 3 vazhdojnë të përmenden edhe sot, gjë që tregon fuqinë e këtij formati në kulturën popullore të vendit.